Përshëndetje miqtësi në familje. Agrumi sot në fakt është Qitro. Ju e dini që kur unë dua të marr më shumë informacione për agrume, fruta, perime ndër më të veçantët, drejtohem vetëm tek miku juaj në emisionin, Artur Xheka. Artur, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi të jemi gjithmonë së bashku. Kënaqësi ime. Sot në fakt na ka bashkuar Qitro, po e them kështu. Tani po të lë ti në dorë të më bësh leksione nga më të ndryshmet, ku kultivohet, si kultivohet, çdo gjë. Atëherë Qitro ka një histori 3000 vjeçare, si pothuajse të gjithë frutat edhe perimet e veçanta e ka origjinë nga Azia. Dhe kultivohet në të gjitha vendet që kanë temperaturë përshtatshme, që kanë dimër që nuk kalon me ngrica. Bukur. Dhe hynë në familjen e portokallit, limonit, polpelmos, mandarinave, konkuados, dhe dhe është familje, tek familje agrumave. Kultivohet në Shqipëri, jam kurios, a kjo më këtë pëgje naive, po jam kurios, kultivohet në Shqipëri dhe ku mund t'a gjejmë së shumë ti? Kultivohet në Shqipëri, kryesisht në zonën e Sarandës edhe Zarës, dhe dhe që kanë edhe klimat më përshtatshme, është pak më nxehtë, dhe dhe kanë dimrin e butë, që nuk ka të shumë temperatura me minus. Dhe vitet e fundit, për arsye edhe të vlerave saj shumë të mira që ka në përsa i përket aspektit shëndetësor, ka rritur sipërfaqet e mbylla me këtë frut. Bukur. Më tërë pak, është në katër stinat e rëndësika që të ketë, po themi, dimrin e ngrohtë, apo më shumë kërkon nuk e di po them verë pranë verë, si përse? Jo, kryesisht kërkon dimrin e ngrohtë, por gjithashtu kërkon edhe që të ketë lagështirë gjatë verës, gjatë stinës në zetë. Dhe dhe në kështu që është kryesisht frut i vjeshtës, dhe dhe në, por duke pas parasysh që ka me qindra loje, atëherë, si mas lojeve të ndryshme, kryet edhe vjelja e tyre dhe do më thonë është frut që e gjenë përthuisi gjatë gjithë vitit. Bukur, pra frut të gjenë përthuisi gjatë gjithë? Dhe në vendin tonë kemi nga tetori, do më thonë deri në maj kemi do më thonë që është e venin që ka, do më thonë që ka Shqipëria, si mas varieteteve të ndryshme që ka. Por pastaj fillojnë edhe ato tjera që vinë nga importit, do më thonë që nuk mungon gjatë gjithë vitit. Ti e fermer, po jede si përmarës. Më tërgo pak, si është marrëdhënia e shqiptarve me Qitron? E njohin, e konsumojnë, duhet të njohin më shumë? E njohin, duhet të njohin më shumë. Është një frut që nuk gjen shumë përdorim, sepse edhe shia ti që është pak e hidhur, nuk është si portokalli e mandarina që janë të që janë shishme, dhe që përdorën gjërësisht. Të më thonë, është diçka që gjenë më tepër përdorim në recetat veçanta, në gatimet veçanta. Për shembull, Qitro është shumë e mirë për të gatuar rosën, është shumë e mirë për të bërë tip pravetesh të ndryshme, lëkura e Qitros, është shumë e mirë për përdorim në pasticeri, ndonëse gjithashtu edhe lëngu Qitro është shumë e mirë për sa i përket kolesterolit, ka shumë vitamin C. Gjenë përdorime më tepër mjekësore apo kulinare, po jo përdorim për shumë si që rëndom kanë frutat e tjera që konsumohen për pas një shije më të mirë, do të thënë për të konsumuar normalisht gjatë ditës. Bukur. Unë vite ty në fakt sepse di që mund të gjejë çdo gjë. Dhe pikërisht tani në dorën time, ula pak fani, kemi Qitrot. Tani këto janë lloje të ndryshme, lloje të njëjtë, më tregu pak sa lloje janë, si funksionojnë. Ka shumë lloje Qitros, variojnë domethënë nga shija, nga hija, nga shija që kanë janë më të ëmbla, janë më thartë, janë më thidhura. Ngjyra kuqe, ngjyra verde. Kush është ngjyra më e mirë e Qitros? Po ngjyra më e bukur është kjo ngjyra kuqe. Ngjyra më e bukur për syrë, domethënë për syrë. Po për shije apo? Për shije të gjitha Qitrot pak a shumë janë thidhura, domethënë ekzistojnë disa lloje që janë më të ëmbla, po kryesisht janë të hidhura, po vlera më të mirë e ka kjo e verdha, domethënë që ka vitaminë C më tepër, ka përdoret për të kuru ulçërën, përdoret për
zbukuru lëkurën, domethënë ka përdorime nga më të ndryshme. Bukur. Gjithashtu edhe kuqe, por gjithsesi e verdhë, domethënë që ka më tepër përdorim. Dhe sa rritet një qitro? Kaq është des, është më e mirë të rritet apo më e madhe? Jo, ka edhe më të mëdha, ka edhe më të mëdha. Domethënë kjo është një qitro mesatare, hyn këtë voglat, domethënë sepse ka qitro që shkojnë edhe 1 kg apo edhe më tepër se sa 1 kg. Një kokër, pema e qitros zakonisht shkon 5 metra kur është në mallësinë e saj optimale, por ka edhe qitra që arrin 15 metra lartësi. Bukur. Kanë gjethen jeshile gjatë gjithë vitit, nuk e lëshojnë asnjëherë gjethen jeshile që kanë. Edhe e di që do më pyesësh edhe a mund ta kultivojmë në shtëpi. Është e shkaqe marr dorën. Sigurisht domethënë që mund ta kultivojmë, është nga ato fruta që mund kultivohet në shtëpi me vazo, me vazo normale, duke pas parasysh domethënë që gjatë ditëve të nxehta të verës ti krijojnë pak hije, domethënë edhe gjithmonë ta ketë tokën e lagësht, ti ndrojmë të ndrojmë vazën kur rritet si bim, kur rritet si trunk, pema, dhe dhe mund të kultivojmë dhe në shpinë tonë. Në shpinë tonë, mund të kultivojmë në balkon. Keni parasysh, mund të kultivojmë dhe në shtëpi. Pyetja ime që dhe kultivojmë në shtëpi. Qitro dhe pema e qitros, a rrezikohet sulmuar nga këto insekte, parazita, çfarë janë? Aty do dilja edhe unë, si mas... atë qitro, përgjithsi si gjitha grumet e tjera ka probleme me morrin, me pleshin, me mangën e kuqe, domethënë janë disa lloje sëmundjesh. Domethënë që ka probleme, domethënë edhe që normalisht domethënë duhet ta spërkasim, janë disa lloje vajrash minerale që të ruajmë edhe cilësitë e tij organike, domethënë janë disa lloje minerale me vajrash minerale, të cilat vetëm për katërt në kohë, domethënë erun gjethen, erun frutin, domethënë erun çdo gjë. Erun cilësinë e saj. Tani, nëse duam ta blejmë si konsumator, pyetja ime e parë se unë shoh të në fakt dhe them si mund ta dallojmë nga portokalli, dallohet kollaj, se mos kam bërë shumë pazar, do mbi kohë të mësohem bën familjar. Dallohet kollaj është lëkura më e lëmuar, është forma më e shtypur. Vjen më shtypur apo ta shohësh të etiketën dorë është më shtypur. Gjithashtu edhe fruti mrena, domethënë kur prehet është shumë më tepër lëng. Ah, okay. Gjithashtu edhe shija që vjen e hidhur, domethënë është si portokalli, po vjen pak e hidhur, domethënë nuk mund ta hash dot, siç mund ta hash një portokall, por nuk mund ta hash dot si portokall. Kam dëgjuar legjendë urbane, nuk e di ti do më vërtetosh, që ilësia i vjen nga ajo e bardha që ka. Është e vërtetë apo Ilësia ka disa minerale që e kanë atë, i japin atë ilësinë, domethënë. Edhe gjithsesi, domethënë, ajo ilësia është diçka e mirë që ndihmon në shkrirjen e kolesterolit, bukur. Edhe ndihmon për uljen e diabetit etj. Tani, si mund ta gjejmë në treg që të jetë e mirë? Duhet të jetë shumë e shkëlqyer, duhet të jetë E para, i kjo në drisë rezaton, kështu ka që bukur ka dalë tu? Po, e para duhet gjithmonë të pyesim për produkt veni, duhet të pyesim për produkt shqiptar. Duhet të kërkojmë qitro shqiptare, është koha e sezoni, ka, gjendën treg, edhe kjo është pyetja bazë. Pastaj pjesa tjetër shikohet tek fortësia, shikohet tek shkëlqimi i lëkurës, dallon domethënë tek freskia, domethënë është gjithmonë freskia që bukur. Dhe si mund ta ruajmë në shtëpi? Në pasi e blejmë, e ruajmë në frigorifer, në temperaturë ambienti, në dritë, në hije. Po, është një frut që mbas kputjes ka jetën shumë gjatë, si gjitha grumet e tjera. Do mjafton ta marrim në frigorifer. Edhe mund të shkojë edhe më tepër sa një muaj. Po ta ruajmë në frigorifer. Edhe ta përdorim. Po gjithmonë, domethënë, kemi parasysh që të marrim produktin kur na duhet. Jo ta marrim që ta marrim pastaj në frigorifer. Gjithmonë kur na duhet dhe ajo sesi që na duhet, domethënë që mos ta ruajm neve në frigorifer sepse i humbet pastaj vlera si çdo gjë tjetër kur nuk është e freskët. Bukur. Pyetja e fundit, se unë e di tani që ti fermer si për marrës, po shumë dorazit vjen të gatuash. Po.
pyetja ime është çfarë të pëlqen të gatuash me qitro, çfarë pëlqen të hash me qitro, sa mund të jenë dy gjëra ndryshme. Shiko, qitro është shumë e mirë për të gatuar mishin, domethënë për të gatuar sidomos rosat. Është shumë e mirë për të bërë prevede me qitro, pastaj ato përdoren për të bërë lloje ndryshme tortash, për të bërë lloje ndryshme tort me prevede. E cila ka edhe preveden e qitrës, është shumë e mirë për limonatën, për bo limonata me qitrës, sigurisht do më dhëmë duke e abinu me diçka tjetër që ti ulin pakat e jetësin, po si që thamë, bën një gliko fantastike, do më bën gliko shumë e mirë, do më dhëmë edhe... E një gliko në këtë qëtë të gatuash apo të hash? Glikon nuk kam qef ta gatuj për ta hëngër, nuk e kam shumë qef gjëra të ëmbla, jam nuk jam shumë për të ëmbla, më tepër jam për këto të pjekura, të kripura. Tur, unë të falenderoj, është gjithmonë kënaqësi të flasim për produkte të ndryshme që ti vetëm i prodhon, por edhe i shet. Kështu që për ne është kënaqësi gjithmonë. Faleminderit juve, kënaqësia ime.